Hajde dalje. Hajde dalim. Fol, fol. A mund të kush pse e ngri se kartelën? Gënjen. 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 A mund të na thuash pse e ngri se kartelën? A mund të na thuash pse e ngri se kartelën? Si guxon ti prek me dorë? A mund të na thuash pse e ngri se kartelën? Si guxon ti prek me dorë? A mund të na thuash pse e ngri se? Jemi 10 dëshmitar, more, çfarë ju bë? A mund të na thuash pse e ngri se kartelën? Ha. A mund të thosh pse e ngri se kartelën? Mos më prek mua me dorë. Mund të thosh pse e ngri se? Ke surati të mbrekësh mua me dorë. Mund të thosh pse e ngri se kartelën? Ej, i kam bën, i kam bën. Mos prek mua me dorë. Ti mos prek mua me dorë. Mund të thosh pse e ngri se? Kam bën për Shqipërinë ti se ke parë ngri se kartelën. Mora vetë sa do të them. Ikle, ikle. Ikle se kapira. Dakor. Më pikë. Jo, po kam po ishte këtu. Vërtet. Vërtet. Nuk ta kam bosh ti që po më bën. Ne kemi provokim që po më bën, ta kam bosh. More vesh. More vesh. Nuk ta kam bosh të provokim. Vërtet. Vërtet. Vërtet të kam dëgmuar, vërtet. Mos më go them, kam respekt tu për Mont Butinën dhe për asnjë tjetër. Qarja mund, ti do me qish motrë mua, ti do me qish motrë mua. Ti e ke grisurë të lërë. Vazhdo. Ti e ke grisurë të lërë. Mondi. Kani ima e grisi. U zaloja të lërë. Kani e grisi prapë, ma. Kushta e grisi të lërë. Kushta e grisi të lërë. Ani e grisi prapë, ma. Keni ku të bëni, ma. I pse e bëne të qëmë, ma. A mund të në fushë. Se një dore të sëni pun të bëni, po kam respekt për të bëni. Se një dore të sëni pun të bëni, i këndej! Po s'kime respekt për mua. Ore, i këndej po të sëni. Kush e t'i që më kap mua me kërë? Kush e t'i që më kap mua me kërë? Policie ke dhe një dhe. Në policie ke dhe një dhe. Në policie të më kapësh mua me kërë. Ja, hajde, hajde. Hajde, nash. I kande, i kande. I kande. Në policia. Ore, i kande. Hajde, i qik të policia. I kande. Hajde, në policie. Policie ke dhe një dhe. Mos më kap mua me kërë. E ke dhe një policie. Mos më kap mua me dorë. Ore po që mos kap mua me dorë po që. Qa të mbështi mua mos? Qa të mbështesë mua? Ajde, ja, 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 ja,